Të nderuar shikues, përshëndetje, jeni me edicion në lajmeve të orës 12 në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Avokati mbrojtës i Jakup Kresniqit, Valon Hasani, ka thënë se akt akuza specialës është konfirmuar, ndërsa paralajmëron edhe transferimin e Jakup Kresniqit në Hagë. Krejt çfarë mund të konfirmoj është që ka një pastisje. Akt akuza është konfirmuar. Tash zotri Kresniqi duhet të transferohet në Hagë, besoj gjatë ditës së sotme, ka deklaruar Hasani për Kosova Press. Ndërkohë kujtojmë që forcat policore nga njësia e Uleksit që nga mëngjesi sotëm kanë shkuar në shtëpin e Jakup Kresniqit në Prishtinë dhe atë në Negroc. Zyra prokurorit të specializuar përmes një komunikate për medje ka njoftuar se aktualisht është duke kryer operacione në Prishtinë. Operacionet e zyrës e prokurorit të specializuar po kryen me mbështetjen e policisë e Kosovës dhe misionit të bashkimit evropian për sundimin e ligjit në Kosovë. Më shumë informacione do t'jepën më vonë, thuhet në njoftim. Kresniqi në muajin korrik është intervistuar nga specialja. Jakup Kresniqi ishte një nga figurat kryesore të UÇK-s, i cili kishte edhe postë të larta gjatë luftës. Gazetari Besian Beha gjendet të shtëpia Jakup Kresniqit me cilin tani do t'lidhemi drejt për drejt për të mësuar të rejat e fundit të ngatje. Besian, përshëndetje, nëse më dëgjon. Tashmë edhe avokati mbrojtës i zotit Kresniqi ka konfirmuar akt akuze ndaj tij. Cilat janë rrejat më shumë rreth kësaj ngjarje? Po në fakt, nëse po dëgjohen, po bëhen fiks 6 orë që kur ka filluar aksioni i forcave speciale të Uleksit të në afërsi të shtëpisë së zotit Jakup Kresniqi, ashtu siç e thatë edhe ju, avokati zotit Kresniqi Valon Hasani ka konfirmuar që klienti i tij shumë shpejt pritet të niset për në Hagë, kjo pasi që i është konfirmuar atë akuza nga prokuroria specializuar në lidhje me rastet e krimeve të luftës. Kur jemi te avokati zoti Valon Hasani, ai është larguar nga shtëpia e zotit Kresniqi para pak minutash, ku ka ndruar pra për disa orë me radhë dhe ku ka marrë pjesë në intervistën që zoti Kresniqi ka dhënë para hetuesve të prokurorisë specializuar, pavarësisht që kemi insistuar që ta kemi një prononcim nga ana e tij në lidhje me akt akuzën dhe në lidhje me atë se çfarë ka ndodhur sot. Avokati i tij nuk ka pranuar të flasë. Nga vendi i ngjarjes është larguar edhe ministri i punës, një herë shantori nismë, zoti Skënder Reçica, i cili ka pritur me urë të tëra dhe nuk është lejuar nga forcat e Uleksit që të hyjë në dhe të afrohet në afërsi të shtëpisë zotit Kresniqi, kurse këtu vazhdojnë të qëndroj antari tjetër i nismë, zoti Bilal Sherifi. Forcat e Uleksit vazhdojnë të jenë të shumta në numër, të cilat po asistohen edhe nga policia e Kosovës, e cila më herët e ka bllokuar rrugën dhe ku pat indicie që mund të ketë ndoshta zoti Kresniqi mund të arrestohet dhe të larguhet nga këtu, por që rruga është hapur sërish për lëvizje dhe nuk ka ndonjë gjë tjetër për të veçuar. Ashtu siç e thatë edhe ju, aksioni i njëjtë policia e Uleksit ka ndërmarrë edhe në fshatin Negroc të Drenasit, ku ka lindur edhe vetë zoti Kresniqi. Për këtë e kemi intervistuar vëllahun e zotit Jakup Kresniqi, Daud Kresniqi, i cili ka thënë se në orët e para të mëngjesit, pra ata kanë thënë se janë të shqetësuar me këtë situatë, kur forcat e shumta të Uleksit të pajisura edhe me armë të gjata kanë hyrë në objektin e shtëpisë pas një paralajmërim të mëhershëm. Ai ka thënë se lufta UÇK-s është e drejtë, do të shprehur i bindur se vëllai i tij nuk ka asnjë faj për rastet për të cilat dyshohet. Zoti Jakup Kresniqi, siç e thatë edhe ju, ka qenë zëdhënës i shtapit të përgjithshëm të UÇK-s dhe kryetari i kuvendit të Kosovës për vite me radhë. Ajo është tani mund të themi për momentin është do të vazhdojmë të jemi këtu dhe pa marr parasysh se kemi pasur në fakt paralajmërime të ndryshme për aksione edhe në vende të tjera përndaj figurave të larta të UÇK-s, një gjë e tillë nuk ka ndodhur, pra nuk është konfirmuar se ka aksione të tjera, pra përveç këtij këtu në lagjën Velania të Prishtinës dhe në fshatin Negroc të Drenasit. Në bazë të asaj që ne e kemi konfirmuar edhe nga anëtarët e familjes është që asnjë person i familjes nuk është lejuar të qëndrojë me zotin Kresniqi derisa është zhvilluar procedura e intervistimit dhe tani nga momentin në fakt po presim që ai të merret nga forcat e Uleksit dhe të larguhet nga këtu. Se kur do të ndodhë kjo dhe për informatat e tjera, ne do t'ju informojmë në kohë. Po, Besian, faleminderit edhe për këtë lidhje të drejtë për drejtë dhe për gjitha informacionet që ne i solle deri më tash, sepse kemi qenë bashkë në lidhje të drejtë për drejta që nga ora 8 të mëngjesit.
Po vazhdo numërimi i votave në Shuba në garën presidenciale që duket e ngushtë në shumë shtete, domethënë se ku rezultatet ende nuk janë gati, pasi numërimi po shkon më ngadalë se zakonisht për shkak të votimit masiv me post. Garën ngusht po zhvillohet mes presidentit Trump dhe rivalit të ti demokrat Joe Biden që ka mundësi ta qoj se cilin prej tyre drejt fitores, po rezultatet nuk pritet të dalin së shpejti. Trump ka dalë në salën lindore të shtëpisë së Bardh, ku ka falënderuar familjen e tij dhe miliona mbështetës që dalën në zgjedhje. Po bëhemi gati për një festë të madhe, ne po fitojmë gjithçka, ka deklaruar Trump. Ai ka fituar në Florida, ndërsa gjithashtu pretendon edhe një epërsi në Pennsylvania, shtet e kyçe këto për ta siguruar fitoren. Para Trump në zhurmën e borive të makinave nga audiencë e mbështetësve të tij, Joe Biden dhe gruaja e tij Jill janë gjitur në skenë në Wilmington të Delaware. Ne e dinim që kjo do të shkonte gjatë, por kush e dinte se do të shkonte deri në mëngjes, ndoshta edhe më gjatë, ka deklaruar Biden. Ai ka thënë se ndihet mirë në pozicionin aktual ku gjendet dhe beson që është në rrugën e durr për të fituar këto zgjedhje, ndërsa ka shtuar se ende nuk ka mbaruar derisa të numërohet çdo vot. Trump kishte akuzuar demokratët në Twitter se po përpiqen të vjedhin para se të deklaronte vetëm fitues. Rezultatet sugjerojnë një garë të ngushtë në shtetet kryesore me kandidatët që kanë nevojë për 270 vota elektorale për të siguruar presidencën. Donald Trump deri më tani është parashikuar të mbaj 21 shtete duke përfshirë Floridën dhe Teksasin, duke të i kaluar kështu parashikimet e sondazheve, kurse Joe Biden po prinë në Arizona, ndërsa shpreson në Pennsylvania dhe një mori shtetesh me besueshmëri demokratike. SBA është në rrugën e duhur për pjesëmarrjen më të lartë në më shumë se një shekull dhe numërimi në disa shtete nuk do të përfundojë natën e zgjedhjeve. Por këtë vit ka disa ndryshime në rregulla për shkak të pandemisë dhe numërimi në përgjithësi do të zgjas më shumë, pasi miliona njerëz votuan me post. Donald Trump e ka deklaruar fitoren para kohë në një fjalim në shtëpinë e Bardhë, ende pa u numëruar miliona flet votime, gjë për cilën po kritikohet edhe nga partia e tij. Disa republikanë të shquar dhe komentator konservator po shprehin alarmin për komentet e pabazuara të presidentit Trump, i cili e deklaroi vetëm fitues kur votat ende janë duke u numëruar. Duke folur në ABC News, ish-guvernatori New Jersey dhe këshilltari i Trumpit, Chris Christie, e quajti fjalimin e presidentit një veprim të gabuar, si strategjikisht, ashtu edhe si president. Rick Santorum, ish-senator republikan nga Pennsylvania, ka thënë se ishte shumë i dëshpruar nga komentet e Trump. Edhe përdorimi i fjalëve mashtrim, unë mendoj se është i gabuar, ka deklaruar Santorum. Ben Shapiro, një komentator dhe kritik konservator i Trumpit, i ka quajtur komentet e tij thellësisht të papërgjegjshme. Ndërsa rrjetet sociale Twitter dhe Facebook kanë deklaruar se ata do të etiketojnë shkrimet nga kandidatat që përhapin dezinformim në lidhje me votimin. Megjithatë, Twitter nuk e ka etiketuar një cicërim të Trumpit ku thoshte se zgjedhjet ishin një fitore e madhe, ndërsa Facebook e ka bërë këtë, edhe pse Twitter kishte thënë më parë se do të etiketonte cicërimat nga kandidatat që pretendonin fitoren para një rezultati të deklaruar. Të dy kompanitë e rrjeteve sociale tani do të përballen me presion të madh nga fushata e Trumpit, e cila tashmë ka akuzuar Twitterin se ka qenë në një mision për të cenzuruar dhe heshtur presidentin. Për shkak të rrethanave të reja në këtë zgjedhje në SBA, ku miliona vota janë dërguar me post, si dhe për shkak të sistemit të ndërlikuar zgjedhor, ende s'mund të përcaktohet fituesi i zgjedhjeve. Ende është i paqartë rezultati i zgjedhjeve në Shtetet e Bashkuara, pasi nuk janë numëruar mjaft vota që Donald Trump ose Joe Biden të pretendojnë fitoren. Në fakt, për shkak të kohës që duhet për të numëruar numrin e madh të votave postare të hedhura gjatë këtyre zgjedhjeve pandemike, mund të duhen edhe disa ditë. Dhe nëse ka sfida ligjore për rezultatet, mund të duhen edhe javë, duke e bërë çështjen edhe më të ndërlikuar.
për të bërë president, në të vërtit nuk nevojitet të fitohet vota populore. Në vend të kësaj, një kandidat duhet të fitoj shumice në një sistem të quajtur kolegji zgjedhor, ku se cili merë një numër të caktuar votash ose zgjedhësish për afërsisht në proporcion me popullsinë e tij. Pra pavarësisht një pjesëmarrje gati rekord në këto zgjedhje, janë vetëm disa shtete kryesore të fushbetejës të cilat mund të vendosin zgjedhjet. Deri më tani, Biden dhe Trump parashikohet të fitojnë shtetet që pritej me lehtësi të fitonin dhe gara ende është shumë afër në disa shtete të rëndësishme konkurruese. Në disa prej tyre, ku gara duket e ngushtë, zyrtarët nuk kanë filluar as të numrojnë votat postare, por ato mund të ndryshojnë gjithçka. Donald Trump po ja del më mirë se sa pritej, kurse Joe Biden nuk ka arritur të fitoj ato shtete beteje, që numrojnë votat më shpejt, që do të thotë më shumë pasiguri, ndërsa presim për disa shtete kryesore. Ne mund të mos e kuptojmë rezultatin edhe për disa ditë pasi beteja do të mund të zhvendoset në votat postare, të cilat ende nuk janë numruar në vende si Michigan, Wisconsin dhe Pennsylvania. Donald Trump ka thënë më parë se ai do të ngriste sfida ligjore nëse rezultati është i afërt, e që do të thotë se procesi mund të zgjatë edhe për javë të tëra. Një gjë e tillë padyshim që do të krijonte pasiguri, por është shumë herët të thuet nëse do të ketë trazira. Kryeministri i Kosovës Abdullah Hoti ka udhëtuar për vizitë zyrtare në Vatikan dhe Itali. Nga zyra kryeministrit njoftojnë se sot Hoti do të pritet nga sekretari i shtetit të Vatikanit dhe se pasdite në ambientet e qeverisë italiane do të zhvillojë një takim me homologun e tij Conte. Kjo është vizita e parë zyrtare kryeministrit Hoti në shtetin e Vatikanit dhe në Republikën e Italisë. Kryeministri Hoti ka dënuar dhunën e ushtruar ndaj policëve të Kosovës, të cilët u sulmuan dje nga disa qytetarë në fushë Kosovë, pasi paraprakisht kishin shqiptuar gjob kundërvajtëse në trafik. Hoti i fton qytetarët që për të gjitha vërejtjet dhe pakënaqësitë eventuale me kryerjen e detyrave nga ana e policëve, të shfrytëzojnë mekanizmat ligjor, të drejtohen inspektoratit policor e të drejtën e tyre ta kërkojnë edhe në gjykatë. Por thekson se integriteti fizik i policit është i pacënueshëm. Në komunikatën për mediat, thuhet se kryeministri kërkon nga prokuroria dhe organet e tjera përkatëse që të zbardhin sa më parë rrethanat që çuan në këtë rast dhe të vendosë drejtësia. Tet persona kanë humbur betejën dhe 334 raste të reja janë konfirmuar në 24 orë të fundit me COVID-19 në Kosovë. Ndërsa në një njoftim nga Spitali 5 thuhet se aty po trajtohen 36 pacientë infektuar me COVID-19, 25 prej tyre me oksigjenoterapi, ndërsa 8 të tjerë janë në gjendje më të rëndë shëndetësore. Ndërkohë drejtori i Institutit të Shëndetësisë Publike Naser Ramadani në programin e mëngjesit në RTK ka thënë se qytetarët janë përgjegjës për uljen e numrit të rasteve. Fala është e njëjta, vetëm se ka shpërthime dhe ka ulje ngritje, të cilat në definicion i definojnë keq si val, por realitet janë ulje ngritje në bazë të asaj se sa është raporti i marrjes së masave nga të gjithë ne. Kur them të gjithë ne, kam fjalën për të gjithë qytetarët, sepse ne jemi qytetarë radhë parë, pastaj jemi përfaqësues të disa institucioneve, të cilët punojmë në vende të ndryshme. Pra, qytetari e ka fjalën. Sjellja jonë e bën që të bjerë lakurja me këto tri masa të thjeshta që ti kemi rekomanduar ne. Kudo që gjendemi ne, në kafene, në rrugë, në fabrikë, në institucione, në spitale, kudo. Domthonë, prej neve, prej popullatës, vetë popullata e përcakton shkallën e lakurës epidemiologjike. Nëse ata duan të ulin lakorën, është shumë e thjeshtë, i përmbahen masave. Është anuluar shitja kompanisë telekomunikacionit IPKO, këtë e ka bërë të ditur Telekomi Slovenisë përmes një komunikate për medje. Procedura është përmbyllur pas zgjedhjen e një blerësi dhe IPKO do të mbetet pjesë e grupit të këtij telekomi, thuhet tutje në komunikat. Telekom Slovenje e ka nxjerrë në shitje IPKO në mesin e korrikut të vitit të kaluar. Nërë shikues, ishte kjo të rra për këtë edicion të lajmeve. Bashkë me ekipin realizues të këti edicionit të lajmeve, ju falenderojmë për vëmendje. Mirupafshim.